Alban Ramos e jo shtalur me Agim Doçin për mes disa postimeve në rritet sociale. Këngtari i cili reagoj ashtë për pak dit më parë ka publikuar momentin kur Doçi i thot se duhet a i të konkuroj për Kosovën në Eurovision, të cilin e ka shoqëruar me një filtr që së fundmi është bërë virale. Bëhet fjalë për një filtr që e bën personin si kur është duke qarë. Kujtojmë që pasi Doçi tha se duhet të konkuronte për Kosovën, Albani reagoi ashpër për kumis të tira, ashtu është, uroj që të jesh gjallë vitin që vjen dhe të shohësh se si do të na përfaqësoj një shqiptar nga Kosova. I nderuar Zoti Agim Doçi, gjithashtu antar i ri i festivalit të fundvitit, konkurova me theje. Ajo që duhet të vrasë është fillimisht racizmi ndaj shqiptarëve të Kosovës, siç po na e ndanë po na etiketon, dhe pastaj era e komunizmit që kutur bën nga ty në këtë intervistë. Europa nuk dalën me Kosovën apo Shqiprinë, por me zgjedhjet që bëjmë si lejojmë të na i shohin ndër vite. Me qëra lafi, kemi një listë të gjatë me individ që na krenojnë nëpër botë, si Dua Lipa, Rita Ora, Ava Max, Bebe Rexha, Ermal Meta, Iva Mula, e shumë të tjerë. E me që ke qef të nëndash, le t'i hymë më thellë natyrës se këndvështrimin tëndë. Ka qenë po një Shqiptari e Kosovë, që na ka ngritur në rezultatin më të lartë historik në Eurosong. Apo haruat, të kujtojnë që emri Ronan Ishliu? Për sa i përket çfarë janë, jam një Shqipe, që madje gëzoj dhe emrin Alban nga një baba drit past, shumë patriot dhe me dije të thella për historinë dhe gjakun ton. Flas katër gjuhë të huaj, kam pasaportë shqiptare dhe kosovare, jam i lindur në Holland, rritur në Shqipëri, me origjinë nga Kosovë e me rezidencë në Spanjë, dhe jam shumë më shumë shqiptar se sa ju. Dhe shumë më shumë europian se sa ju. Nuk jena as kushi që në ndani e të në limitoni për të përfajsuar maman Shqipërinë në Europa për kudo. Të sugjeroj të kursesh rakinë në dalje televizive dhe të përfajsosh moshën tënde e të thuash 2-3 gjëra të menqura herës tjetër. Uroj të jesh gjallë për vitin që vjen e të shohësh se si do të na përfajsoj një shqiptar nga Kosova.